Në një industri të dominuar shumë shpesh nga importing, prodhimi vendor po sfidohet nga perceptimet, nga konkurenca dhe shumë shpesh edhe nga mungesa e fuqisë punëtore të kualifikuar. Një histori do ta ndajmë sot me juve, një histori që dëshmon se Made in Kosovo mundet me qenë jo vetëm një sfidë, por edhe një avantazh i fuqishëm. E kemi këtu sot në PR Zone Arjanit Musliu, themelues i Lucianos dhe Këmishëria. Mirë se erdhe. Mirë se vjen aty. Tregon fillimisht si po e vlerëson pjesëmarrjen në Power to HR. Është viti i parë për juve? Po, kjo është viti i parë për neve realisht. Kjo është një platformë shumë e rëndësishme për veten tonë. Jam e qujtë që nuk është nashta edhe thjesht një rjetizim mes njerëzve, po kjo është edhe një tregu rrandeve tjera që në industri të ndryshme në vendin tonë thjesht ka profesionista edhe ka shumë zhvillum në industri të ndryshme që jemi në këtë rast edhe të burimeve njerëzore. Burimet njerëzore që është faktori numër 1 momentarisht. Arjanit, Made in Kosovo është avantazh apo sfidë? Edhe sfidë. Për juve personalisht, çu ka qenë rrugtimi juaj? Sfidë është për me është një farë lloj sfide, por më tregu njerëzve që nuk është thjesht gjithçka, sepse konsumi realisht është i fokusuar vetëm në importe. Për neve është një sfidë për me bindë masën konsumuese që edhe produktet vendore janë shumë të mira. Avantazhi është se në rastin tonë kena bërë një produkt me një autenticitet. Keni kriju një brand? Një brand. Çka do të thotë për juve etiketa Made in Kosovo? E përmendet që është një avantazh, por njëkohësisht ka qenë edhe një sfidë. Po sa i përket konkurrencës në treg në këtë industrinë e veshjeve për meshkuj konkretisht. Qysh e keni manovru këtë pjesë? Realisht industritë e mëdha thjesht nuk kanë kapacitet me kontribu në personalizimin e produkteve. Na kena ofru to për me personalizu produkte. Thjesht e kam konceptuar një brand që ka me produkt misha, me emrin Këmishëria. Tamam Shqip. Tamam Shqip me konë, për femna dhe për moshkuj. Duke ja personalizu çdo detaj të mëndshëm e këmishës në këtë rast. Normal që është sfidë për me konkuru vendet e jashtme, po kjo personalizimi i produkteve është një farë lloj avantazhi. Na si popull kemi qef mu vesh mirë. Kemi shije. Tregoma ka pas paragjykime ndaj, në fakt ekziston një paragjykim ndaj produkteve vendore, nuk po flas vetëm në pjesën e veshjeve të përditshme, po flas edhe në ushqime dhe në çdo industri. Ka ekzistojnë ende paragjykime për produktet vendore, por që fatmirësisht ka ndryshuar gjatë viteve të fundit. Ndoshta edhe një kompani si juaj apo kompani si Luciano dhe Këmishëria kanë ndryshuar, kanë ndryshuar këtë paragjykim duke sjell produkte kualitative. Po, është paragjykime, vlen normal. Edhe ju besoj jeni përballë në fillim me këto paragjykime. Ka paragjykime të ndryshme. Është një periudhë që kena pas pak vështirë me bindë masën konsumuese që produkti vendor nuk është thjesht çaj produkti vendor që po mendoni që nuk është shumë kualitativ. Po masa realisht me kohën bindet që është pak se pas ka produkt mirë. Ka sene të mira. Arjanit, ju keni fillu një farë, nuk e dija ka qenë strategji, se unë kom qenë ofër jush edhe kom djekë që prej fillimit, keni fillu me një dyqan me produkte të importuara, edhe gradualisht duke e forcu brandin edhe emrin, ju keni arritur sot që të hapni fabrik dhe të prodhoni vetë veshjet edhe për meshkuj tash edhe për femra. Qysh po konkuroni me brendet e huaja, se është kogja vështirë me konkuru me brendet që kanë emër globalisht? Po, fjona TVC... E përmende edhe kualitetin, cilësin? Thjesht kërë kom themelu Lucianon, krejt koleksionin e plot e kom dizajnu vetë. Edhe prej fazës të parë deri në fazën finale të produktit e kom djenë, duke prodhu në vendet jashtë Kosovës. Po flasë për Turqi dhe Itali. Me kohën e kena pas që si ekip jena kriju që mujna me bu diçka vetë, edhe që stregova e kriju një brand që mund të prodhu në Kosovë, Made in Kosovo, në këtë rast Këmisha. A është konkuruse mjaftueshëm, a është vështirë shumë,
se jena të ushty me vende shumë zhvillume, po na do të me bu një bozë, do të me bu një tradit prej tash, nuk mujna mu vetë mbrojt me ato që vendet e tjera kanë tradit, na nuk kena tradita krijohet me ku. Mjaft me arsyetime, a? Po, gjithmonë ka justifikime, po na po mendojna që tradita krijohet prej tash dhe në vazhdimsi. Ne si popull gjithmonë kemi pasur tradit të prodhimit, edhe pse janë fatkeqësisht Po, në periudha të caktuara, po kemi ditë me prodhu sende shumë të mira, kështu që më vjen mirë që dikush po e rikthen prodhimin vendor, edhe fatmirësisht nuk jeni të vetmit. Ka edhe shumë prodhime të mira që bëhen në Kosovë, kështu që dojnë vetëm zë edhe emër. Trego Marianit, so ka qenë e vështirë me kalu prej shitjes në prodhim? Shumë e vështirë është krejt dy industri. Kam sove gjatë këtij rrugtimi. Po qëra shitja është thjesht e bjen produktin, ja bën marketingën edhe është fajt. Prodhimi lyp shumë mas pari lyp organizim. Këtu dalim tash te Hixhari. Investimi është shumë i madh në prodhim. Është më e gjatë absolutisht. Po. Si Është e vështirë. Po këtu thash dalim tash te Hixhari sepse tash përveç një dyqani me produktet importuara ke kriju një rrjet njerëzish që punojnë për kompaninë. Është në prodhim e vështirë të menaxhosh njerëzit, punëtorët, ti mbash, se duhet me kriju një kulturë të punës që është e ndihshme, se janë produkte që duhet mu qep në detajin më të fundit. Normal, fillim më konë shumë e vështirë, mi bind një mos njerëzve, mi bind një ondër që e ki, dire sa me besu në vizion. Normal. Tash mirë është vazhdimisht e vështirë me gjithë zanat që kanë punuar në prodhime të ndryshme, po kjo sfida kryesore momentalisht. Kjo sfida kryesore është te punonjësit që kanë këtë zanat. Çka e dallon për shembull në sytë tu, besoj që tashmë je ekspert, një kostum të prodhuar nga ju edhe një produkt importuar? Realisht na veç këmishat i prodhojna, kostumet i prodhojna në vendet e rajonit. Këmisha nuk dallon kurrësh. Një këmish që i prodhohet jashtë, një këmish që i prodhohet kostum është krejtësisht e njëjtë. O flas me brendje. Çka mundet me dallu është dizajni, a? Dizajni dallojnë, fabrik, çdo materialet i vënë prej brendeve renomi. Thash, veç personalizimi i produkteve është një avantazh të që te brendet e industriale nuk ekziston. Çka janë planet për të ardhmen? Më tregove pak a shumë që jeni duke u zgjeru hala ma shumë, apo synoni edhe tregun jashtë Kosovës? Synimi i çdo industrie në Kosovë do të mund me oferu jashtë, sepse fuqia vlerëse, fuqia konsumuese është shumë e madhe jashtë, dhe synimi i secilit prej neve do të më thonë jashtë. Po normal, fillimisht do të më profesionalizu secilin industrinë e vetë. Tregom për fund një këshill krejt personave që hezitojnë produktet vendore në një, sa i përket edhe veshjeve, edhe atyre që dojnë me nis një biznes nga zero që shka nis Arianiti. Secilët tri kisha propozu me një kontratë veta, në thjesht me punë gjithçka mund të më arrit, nuk është gjithçka e lehtë, por gjithçka mund të më arrit. Mosës konsumuese i preferoj me blej produkte vendore, sepse kështu zhvillohet vendi, normal, produktet mirë fillta, jo produkte që ndoshta nuk e kanë atë cilësinë, dhe kadal vendi zhvillohet. Faleminderit Arianit. Ishte kënaqësi. Kënaqësia ime.